Aplikacioni aktivisti i Partisë Socialiste po kontrollon të paktën 70.000 punonjës të administratës shtetërore për qëllime elektorale. Denoncimi është bërë nga eksperti IT Gend Progni në emisionin Task Force në Syri Televizion. Ai tregoi se përmes këtij aplikacioni, administrata po detyrohet të bëjë share ose like videove të Ramës apo ministrave të tij, duke rritur fiktivisht audiencën pro ti dhe në rast refuzimi apo aktivizimi të dobët të tyre, do të hiqen nga puna. Kemi zbërthyer 70.000 userat, 90% të tyre kanë dalë aktiv sot në administratë. Dhe është manipulimi e opinionit publik në përmjet like-eve, share dhe komenteve fake, falso, të cilat rrisin audiencë të pavërtet të rrjetet sociale të ministrave, punojës administrate të regjistruar të aktivisti që kanë lënë gjithë punët të administratës dhe fitojnë pikët të aktivistit që mos hiqen nga puna apo të marrë një post më të mirë. IT-a i institucionit dhe ta instalon me detyrim nëse s'ke rrjetet sociale të hap dhe rrjetet sociale me detyrim që ti bësh instalon në celularin tim. Bukur. Eksperti Progni zbuloi për herë të parë se ku ruhet serveri i këtij aplikacioni. Ne kemi zbuluar IP-n dhe ku hostohet serveri i aktivistit. Sistemi është në një domen që quhet backend.ps.al. Po e PS-s. Po, i cili është i hostuar në një kompani që quhet Pronet SHPK. Aksioneri i kësaj kompanie është Bajanaku i kryeministrit. Aplikacioni aktivisti sipas ekspertit IT Gend Progni ka kushtuar 300.000 euro dhe ka si qëllim manipulimin e opinionit të zgjedhësve shqiptar dhe ndërkombëtarve për zgjedhjet e 14 majit.